shërbime të shpejta për qytetarët e administratës komunale. Drejtoria për administratë përgjithshme, sektori i gjendjes civile, përveç regjistrimeve në regjistrat e gjendjes civile, lëshimit të dokumentave, ka kryer edhe punët si për cilje raporteve të ndryshme që ndodhin në rastin e lindjes, të martesës apo kurorzimeve, në lidhje me përmirësimi dhe ndërrimin e pshënimeve personale në regjistrat e gjendjes civile. Sektori i gjendjes civile në komunën e Voshtres është një sektor i cili është në shërbim të qytetarëve, dhe në këtë sektor kryen shërbimet ndaj qytetarëve që kanë të bëjnë me shënimet e tyre të gjendjes civile. Në këtë sektor kryesisht kryen punë të rreth regjistrimeve, sidomos rreth regjistrimeve të lindjes, martesave, vdekjeve, si dhe tash kemi të bëjmë edhe me regjistrimin e shtetasve, do thot në librin e shtetësive. Po ashtu është edhe një volum i punëve të mëdha në drejtimin që kanë të bëjnë me pajisjen me certifikatat të vendbanimeve. Sektori gjendje civile në vitin 2011 ka bërë lëshuarjen e dokumenteve në të gjitha profile vdiku në rrëth 80.000 dokumente. Këtu përfshien certifikata dhe dokumente të tjera. Ndërsa regjistrimet janë bërë 13.487 regjistrime, kështu që kryet një pun dhe një volum i cili për kundra zipse është i madhë, zyrtarët e gjendjes civile janë në shërbim të qytetarëve dhe për këto dokumente qytetarët në komunën e Voshtres nuk duhet të presin kohë të gjatë. Tash është bërë edhe digitalizimi, është bërë edhe programi me të cilën qytetarët përpos që pajisin shumë shpejt me dokumentet e gjendjes civile, ata kanë mundësin përmes programit online të aplikojnë edhe për marrën e këtyre dokumenteve. Po ashtu, nëse bëjmë një krahasim me vitin 2011, del se në vitin 2010 në regjistrimet lindërve kemi 744 regjistrimet të lindërve në komunën tonë të Voshtres, ndërsa në vitin 2011 kemi 757 lindje. Do të thotë që nuk është një diferencë ndryshim i madh. Ndërsa tek martesat në vitin 2011 kemi 755 martesa, ndërsa në vitin para prak, do thonë vitin 2010, kemi 770 martesa. Nëse bëjmë edhe një krahasim lidhur me të persona që vdesin në komunën e Voshtres, atëherë mund të themi se në vitin 2011 kemi 160 raste, ndërsa në vitin 2010 kemi 170 raste. Është një dukuri që është bërë aktuale, që është pak shqetësuese për komunën tonë, por mendoj që është edhe për komuna tjera në përgjithësi edhe për në Kosovë, është humbja e shtetësisë me lirim, gjë që qytetarët tonë po janë të detyruar ta bëjnë këtë punë për arsye të shteteve në cilat kanë vendbanim të përhershëm dhe janë të detyruar që ta bëjnë një gjë të tillë, pra që të humbin shtetësinë e Republikës Kosovës. Në komunën tonë kemi 623 raste që kanë humbur dhe kanë bërë kërkesën pra për humbjen e shtetësisë. Kjo është kuptohet me humbje me lirim. Pra, në përgjithësi, në sektorin e gjendjes civile, kryhen punë me efikasitet dhe në kohë. Pra, mund të themi se sektori gjendjes civile është në funksion të qytetarëve, është në shërbim qytetarëve, dhe mendojmë që në të ardhmen kjo punë, ky sektor do të funksionojë edhe më mirë. Në komunën e Voshtris, përkatësisht në sektorin e gjendjes civile, qytetarët për tu pajisur me dokumenta të këtij sektori nuk presin më shumë se 2 apo 5 minuta.